Një operacion antidrog në vlorë ka quar në kapin e 500 kg drog, e cila ishte paketuar dhe grupi kriminal po bëhe gati për të trafikuar. Në operacion ka mërë pjesë dhe forësat renea të cilat e kanë kapur drogën të eksat po transportoj dhe revijës ujore, me tentativë pas për të trafikuar për mesdetin në Turqi. Ndërsa 7 personja janë arestuar. Droga ishte ndarë në 34 pako me peshtë ndryshme dhe ishte stampuar me shkonja, cikë FA. Ndërhyja nga forësat renea dhe policia vlorës është bërë gjatë natës. Në fshatin të revlazër, nësa si shqiet dhe nga panit të operacionit droga shka për të kse po transportoj me fugon dhe detit, në tendati për të njësumë në pas në Turqi. Në pranga ka rënë një dris me minaj 31 vjeq, Romir me minaj 29 vjeq, Emanuel me minaj 22 vjeq, Nertil Gjoni 39 vjeq, Gjuliana Gjoni 30 vjeq, Laurent Liga 37 vjeq, Altin Meqi 50 vjeq. Në kërkimi janë dhe disa personat të tjerë banuës në vlorë të tiranë. Furgoni mbushu plot me drogë drejtojnë nga nërtin Gjoni ndërsa ishte në pronositë të Idris Meminaj dhe Romir Meminaj. Operacioni ka vijuar me kontrolën e magazinës në fshatin Trev ku janë kapur në flagrant si Idris Meminaj dhe Romir Meminaj. Gjatë kontrolëve në Benese janë gjithu dhe sekwestruar dy armë zjarri, 4 automjetet dhe 8 cilular. Nga jetimet intensive të kruar në kuadat të këti operacioni, ka rezultuar se këta shtetës vepronin të organizuar në formën e një grupi për të prodhuar, ambalazhuar dhe trafikuar lëndë narkotike kanabis kanapis, jash vendit.